Bushatit për qenë racioni Ramës në konferencë për shtyp? Jo, ishte skandaloz. Ishte skandaloz për dy pika kryesore. Parën po them atë që përmendi Batoni, një njeri që Brukseli e ka fshikulluar me erë me radhë që do të instalojnë Shqipëri një ligjë represiv medjash, kulturën e autokracisë të ti do ta eksportoj dhe në vëndin e lirive të Evropës. Nuk mund silesh ashtu me gazetarët në një salë të bashkimit dhe Europian. E kupton, është skandaloze, ti thuash, jo, ti së bëm pytjen mirë, jo kazana gjëra tjera. Nuk do tha thën, ashtu. Është skandaloze. Shive pytjen. Si ka, si gjua nga zeta, nuk meret me përgjigjen, ka autofendoj personë. Ja, jo, përgjigj. I tha që na i kemi 20 raste, janë në procedurë. Ore, po flasë për... Procesi gjyqësor, tha, është për 20 persona, për, të cilat janë... Më vjen keq që kjo pytje më vjen në Shqip. Pytja së qenë Shqip, një që i gjutuaj. Më vjen keq që vjen nga një njeri i cili e para, është i vendit tim. E para, e vendit tënd. Me që ti sa po the që këtë problem e ka me gazetar shqiptar, e ka me çdo gazetar kritik, qoftë italian kur kanë bërë shkrime për varfrinë në Shqipëri, qoftë Bild po desh e ti, çfarë të duash i ka goditur gjitha. Pra, nuk e ka vetëm me problemin me gazetar shqiptar, Edi Rama e ka problemin me çdo kënd që i thot gjëra që i prishin pasqyrën që ai ka për veten. Kjo është e para. Por kjo nuk qe më skandalozja këtë e thash për atë që mori Batoni, për shembullin që mori Batoni. Më skandalozja për mua që ironia me Bashkimin Evropian. Dhe fakti që ne shqiptarët i qëndrojmë besnik perandorive, e cila ishte në sensin si që kemi ndejtur perandorisë sovjetike, si që kemi ndejtë perandorisë otomane, pra vënja e Brukselit në të njëjti nivel me perandorinë sovjetike, me perandorinë otomane, ose me tre romat e famshme, po deshe ti, është skandaloze. Pra ti thua është një shqiptari, që në vitin 90 është ngritur e duam Shqipërinë si gjithë Evropa, që kjo është njësoj si perandoria të cilës jemi nështruar për para, është skandaloze.